Kësaj nëna nuk i ka buzë qesh shufati, madje është treguar mizor, që nga viti 2005 RVH Xhakolli jeton me dhimbjen e humbjes së djalit të saj, 22 vjeç, në një aksident tragjik automobilistik, ku vdiq së bashku me tre shokët e tij. Por kësaj dhimbje prej vitesh është mbivendosur dhe mungesa e drejtësisë në vlerësimin e sigurimit të jetës së djalit. Kalvari me kompaninë e sigurimit për të marrë parat që i takojnë, si dhe me drejtësinë, ka nisur që nga viti 2005. Kompania e sigurimit na ka dërguar njerëz, një hikte, një vinte, si të binim në një ditë na jepin nga 20 milion lekë. Për të tre, se shoferi nuk merrte dhe ne nuk pranuam. Kishim hap gjyq, nuk pranuam. Këta na kanë sjell disa herë shumë njerëz dhe më në fund fare kur ne nuk pranuam dhe vendosëm, na thanë që ju nuk keni për të marrë ndonjëherë lekë. Jam bërë disa gjyqe. I kemi fituar, i kemi humbur, derisa në fund fare, fituam gjyqin, filluam të merrnim edhe lekët, avokati filloi të merrte të rrihte lekët. Në fund fare thonë që ka pa rregullsira, ajo ka eksperti ka bërë gabim. Goditjen e dytë, RVH-ja e mori nga gjykata. Ajo vlerësoi se për jetën e humbur të djalit 22 vjeçar, nëna duhet të merrte vetëm 1.8 milion lekë. Gjykatësi jetën e djalit tim e ka vlerësuar me 18 milion lekë. Unë nuk e di se ku e gjen ky këtë të drejtë, edhe se si e gjykon ky këtë vdesë një djalë 22 vjeç. E të mbjap mua 18 milion lekë. Po dy shokëve të tjerë? Dy shokët e tjerë kanë marrë nga 40. Që këta kanë qenë të tre në Itali, të tre kanë vdekur në një minutë. Kur vjen fundi, ata vlerësohen me nga 40 milion lekë dhe unë vlerësohen me 18 milion lekë. Çështja që ka 12 vite që endet në dyert e gjykatave, edhe sot nuk ka marrë një zgjidhje. Procesi ka mbetur pezull në gjykatën e lartë. Përfundimi është që unë edhe sot e kësaj dite kam 12 vjet nuk kam marrë më shumë se gjysë leku nga gjaku i djalit tim. Kjo është vetëm një nga qindra historitë që njerëz si RVH-ja kanë me shoqëritë e sigurimit dhe me gjykatat, por e mësuar tashmë me burokracitë, sekserët, presionet, rrëllatjet në gjykata dhe mungesën e drejtësisë, RVH Xhakolli e ka marrë vendimin të shkojë deri në fund kësaj historie. Unë do vazhdoj, derisa ku të arrij, do vazhdoj. Derisa kem frymë, unë do vazhdoj.